Ish pjestari ushtrisë shqiptare të Kosovës, Shukri Buja, tha se zyra e prokurorit të specializuar në Hagë ka liruar atë nga të gjitha akuzat dhe ka përmbyllur hetimet ndaj tij. Buja, ish kryetari Lipjanit, tha se hetimet ndaj tij që nisën në 2019 u mbyllën dhe ajo njoftua zyrtarisht për këtë gjatë kësaj jave në dhomat të specializuara. Kjo është një fitore e madhe dhe e rëndësishme, e cila vërteton pafajsin time, por edhe pastërtin dhe lavdin e ushtrisë shërimtare të Kosovës, ka shkruar ai në rrjetet sociale, me njëherë pas lirimit nga akuzat e ngritura ndaj tij. Unë kam në lidhje të drejtë për drejtë avokatin Taulant Hodaj për më shumë detaje dhe çfarë do të thotë ky lirim i zotit Buja nga akuzat. Zoti Hodaj, faleminderit shumë që jemi ne. Mirë, për çfarë akuzohej zoti Buja dhe si ka qenë procesi ndaj tij? Po, vetëm pak çaste se me sa duket ka një problem me audion, është pak e vështirë për ta dëgjuar në këto momente zotin Taulant Hoda, i cili ka qenë edhe avokat, pra kjo është një moment i rëndësishëm, duhet thënë, për gjukatën speciale lirimin nga akuzat të Bujës. Ai është theksuar vazhdimisht se ka qenë edhe në një presion në fakt për të bërë dëshmitar kundër i shkrerve të UÇK-s. Atëherë, edhe një herë zoti Hodaj, tani besoj ju dëgjojmë. Përshëndetje, më dëgjoni? Tani ju dëgjojmë shumë mirë. Mirëmëngjes juve në studio. Mirëmëngjes. Për çfarë u akuzua dhe si ka qenë ecuria e këtij procesi? Pashtu si që ka njoftuar zoti Buja, unë jam avokat i zotit Buja prej vitit 2019, kur zyrtarisht ai është thirrur si dyshuar nga prokuria e specializuar e gjykatës speciale, apo dhomave të specializuara, dhe si shumica e bashkëluftarëve të tij, ai është dyshuar për krime lutë dhe krime kundër njerëzimit, ato një numër i veprave penale që hynë në jurisdiksionin e gjykatës speciale, dhe pas një procesi të gjatë, tani zyrtarisht i dyshuar që më shumë se 5 vite, po ndoshta ai marrën në pyetje qysh prej vitit 2000 nga unë miku Tribunali Ndërkombëtar për Ishë Gustavi e kështë në meral, tani së fundi bashkaresht kemi arritur që me edhe avokatin Sir Jeffrey Nice dhe unë bashkë me të bindim apo të marim vërtetimin apo vendimin që të njëtit i mbyllën të gjitha hetimet për këto vepra penale për të cilët ka qenë dyshuar, dhe këtë e kemi marrë javën e kaluar në gjykatën e Hagës. Pati deklarata se zoti Buja në fakt u mbajt edhe në një presion për të dëshmuar ndaj ish-krerëve të UÇK-s. Pra një presion që po ju bëhet shumë ish-komandantëve të UÇK-s për të qenë dëshmitar në akt akuzën e ngritur ndaj Thaçit e të tjerëve. Po, normal, në vetë faktin që është i dyshuar mbi 5 vite dhe që i 10 vite mirët në pyqje e ki këtë barë të rëndë mbi kokë, është një presion e jarëzakonëshëm. Shtoja faktin të që tani se fundi herë është marë në pyqje si i dyshuar, herë si dëshmitar, dhe kjo e shtonë presionin, po mendej që nuk kemi ra prej presionin dhe pas insistimeve tona, kërkesave tona, ankesave ndaj prokurisë dhe kërkesave në gjykatë, në fund të fundit prokuria u tërhaq nga të gjitha ato vendimet për hetime dhe e mbylli rastin. Normal që kjo nuk ka qenë lehtë dhe ka qenë normal presion i cekave më herët, sepse vetëm të kesh ato akuzat e prokurisë speciale mbi kokë është presion i vetvete, është e faktin këtu që një kohë të gjatë zoti Buja është në Hagë dhe herë shkon në seanca të ndryshme në prokurori dhe në gjykatë, kjo ka qenë presion për të, po nuk kemi ra prej presioni dhe me strategji të duhur dhe me qëndrim edhe të zotit Buja, në kanë dimu neve që edhe strategjinë e mbrojtjes ta kemi me efikas dhe në fund të arrisim një rezultat atë që arritëm.
Ky është rast i parë i mbyllur në Mosgaboj për veprat penale të krimeve luftëve të iniciuara nga zyra e prokurorit special. Apo jo, çfarë do të thotë ky hap ndoshta edhe për të tjerët që presin një vendim përfundimtar? Po, ashtu si se që këtë kjo është unike në vetë vetë dhe është e mirë, sepse përveç që Zoti Buja hoqi një bartë rënd, është rasti i parë i krimeve të luftës që mbyllet në gjykatën speciale, kundër shqiptarve, dhe si rasti i parë i ndimon, përshka që këtë ka qenë pjesë akuzës edhe Zotit Panqe dhe të tjerve, përse që i ndimon edhe kësaj, edhe atyre, përveç atyre do i ndimon edhe Kosovës, sepse kini verdikt gjyqësorë që dyshimet për cilën ka ekzistuar nuk ekzistojnë dhe kjo ndihmon edhe Kosovës për t'ia hequr narrativën e keqe në lidhje me mjegullat që ekzistojnë për krime lufte, krime kundër njerëzimit të kryera nga udhëheqësit e UÇK-s. Pra mund të përdoret edhe si një precedent edhe për raste të tjera. Po nuk është vetëm për precedent, po ky ka qenë pjesë e akuzës të Zotit Thaçit dhe të tjerëve, edhe tani me vetë faktin që ndaj këtij mbyllen hetimet, deshëm apo s'deshëm, do i ndihmoj edhe atyre që kjo akt akuzë të lehtësohet në këtë drejtim, dhe normalisht precedent, edhe është një vendim i mirë edhe për Kosovën, sepse ndaj një udhëheqësi të lartë të UÇK-s, mbyllen hetimet për krime lufte dhe krime të njerëzimit. Të lehtësohet e ke parasysh në komponentin, nëse e kuptova, në komponentin që lidhet me ushtrinë shërbimtare të Kosovës, me funksionet e tyre si drejtues të UÇK-s. Kam fjalën të lehtësohet edhe procesi tjetër që po vazhdon në Hagë, ndaj Zotit Thaçit dhe të tjerë në aspektin juridik, sepse me këtë vendim hiqet një pjesë e dyshimit, një pjesë e akt akuzës që është ndaj Zotit Thaçit dhe të tjerëve. Dhe me këtë drejtim mund të shfrytëzojnë, tash avokatët e tyre duhet të shfrytëzojnë këtë, besoj do ta shfrytëzojnë në mënyrën e duhur, por është jashtëzakonisht lajm shumë i mirë, sepse është hera e parë që kuria mbyll këto hetime dhe po besoj që edhe në të ardhmen do të kemi edhe shumë raste që të cilat do të mbyllen hetimet për mungesë prova apo për shkak që ekziston dyshimi i bazuar se të njëjtit kanë kryer ato vepra penale të krimeve të luftës për të cilat dyshohen dhe janë thirrur në marrjen e pyetjes një kohë të gjatë nga prokuroria speciale në Hagë. Ka pasur gjatë gjithë kësaj kohe dyshime të forta për pse u ngrit kjo gjykatë, si kanë operuar prokurorët, shpesh herë është thënë se baza kryesore e hetimeve dhe ngritjes akt akuzës ka ardhur nga Beogradi. Ti tashmë mbylli një eksperiencë të rëndësishme dhe të mundimshme në prokurorinë speciale. Si e përkufizon gjithë punën, çdo gjë çfarë po ndodh aty? Vërtet po kërkojnë të bëjnë drejtësi apo ka interesa të tjera që fshihen nga pas? Ja, unë si avokat dhe si pjesëmarrës në këtë proces nuk dua të komentoj gjëra tjera, po me vetë faktin që ne kemi këtë vendim, edhe kjo besoj që flet me këto, nuk du të hi në prapavijën e themelimit. Pra nuk e paragjykon. Sepse aty është folë, stërfolë shumë dhe besoj që ajo nën kuptohet që politika e ka formu gjykatën speciale dhe është e qartë, po me vetë faktin tani që kemi këtë vendim, dhe nga eksperienca ime që e kam atje, nuk mund të them që ka një narrativa apo një prapavi që plotësisht ndaj Kosovës, po fatkeqësisht është juridiksioni i saj që vetëm për vepra penale të kryer nga shqiptarët në Kosovë, kjo është e keqja, që nuk është evitu me kohë, apo nuk është argumentu kur është themelu gjykata speciale, e kjo është themelu nga vetë ne, dhe tani kjo si e tillë, normal që si e tillë është një barë rëndë për Kosovën, sepse deshëm apo s'deshëm prap shkon atë drejtim që po e gjykojnë të gjithë, po e gjykojnë vetëm shqiptarët e Kosovës. Fatkeqësisht këta ja kemi dhënë këtë juridiksion ne, dhe këtu ndoshta duhet të bëhet lufta kryesore në të ardhmen edhe nga institucionet e Kosovës që juridiksioni i saj të ndryshon, do të thonë të ndryshon juridiksioni i saj ose të përfshin të gjitha krimet që kanë qenë, për mënyrë që mos jetë gjykatë kështu e një anshme, sepse me ligj është kriju si gjykatë e një anshme. E tani, kër e ki ligjin, kër e ki gjykatën, tash duesh me luftu në basë të aty në regullat që egzistojnë. Por flasë për eksperiencë e time, normal nuk kanë qenë të drejta vetë pretendimet nga prokuria deri me tani, dhe shpesh herë
ata kanë luajt role të ndryshme herë duke ftu si dyshuar herë si dëshmitar me presione të tilla, por raporti ka qenë korrekt, nuk më pa, sidomos gjatë qëndrimit në Hagë që ka qenë ndonjë padrejtësi që është mundu me nabë, dhe me vetë fakat dhe gjykata me ka qenë korrekti me ne në fund dhe kemi ardhë në përfundim këtë që kemi ardhë. Ka qenë korrekte sepse edhe pafajsin? Apo thua në gjithë procesin që erdhi deri tek pafajësia, se kur fiton pastaj e harron edhe lojën, jo më gjithë të proces. E kam fjallën vesh për rastin tim, të mandë të zotit Buja nuk po flasë për rastit tjera, ato nuk jam mas kompetent. Jo, edhe për rastin tuaj po i referojmë, se kjo është fitoria e parë, kështu që... Dhe më mendoj shtu që kjo është një pikë shprese që edhe do të besoj që nuk të jetë një anqë me gjykata në rastet të caktura, po do të përmej në bastë të provave. Dhe kjo është një shembul i mirë që përshka këtë s'kanë egzistuar prova dhe dyshimi bazuar, dhe është jakullu të gjitha akuzat dhe jetime dhe ti, dhe po besoj që në të ardhën do të kemi më shumë si rendime pozitive. E kuptoj, ka dhe i pytet fundit, po prapë nuk e nisu nga eksperienca juaj, do më dhenë sepse ne kemi dëgjuar vazhdimisht, në fakt, duke u fokusuar më shumë, janë dëgjuar akuzat dhe këto kundër akuzat në procesin dhe Zotit Thaçi dhe të tjerëve, se sa në proceset të tjera, për zvarritjet procesit, shkeljet afateve, e procedurat tjera që në fakt shkeljen dhe drejtat e njeriut. Nuk e di nësë më dëgjoj? Po, dëgjoj, ju dëgjoj. Si e keni parë ju në rastin tuaj këta? Është e vërtetë se gjykata speciale është unike dhe i ka rregullat e veçanta. Do me thënë nuk aplikohen as një ligji Kosovës përveç ligji për gjykatën speciale, kushtetuta dhe me rastet e caktuara për vepra penale kundër administrimit të drejtësisë edhe pjesë tjera të kodit penal të Kosovës. Dhe në kjo ka bë pak komplekse dhe të veçanë këtë gjykatë për shkak që rregullat janë shumë unike, strikte dhe edhe nuk kam rejtën dhe këtyrën e rejvlave, po janë ato rejvla to që janë, dhe tani duhet të manëvrojmë kadrë këtyrën e rejvlave. Në të armë nëse eventualisht nuk mund të me vendimet që nuk do të pajtohen palet, nëse eventualisht Kosova në personë në këshëllë të Evropës mund të i adresojnë si istanës të fundit të në këshëllë të Evropës, po kjo vetëm nëse Kosova antarësohet me një të tilë. Disa komenteve rejtën me ndë që janë me vend në raport me komplet strukturën e gjykatës speciale, sepse nuk vetë e kryon ligjit, vetë e bënë dhe gjykimin, dhe kjo e normal që e kryon atë dozën e skepticizmit të shumë, do shta dhe jurist edhe të vëzhgost të ndryshëm që nuk është e drejt, po ata e duke veprun bas një ligji, ndryshimi kushtetos dhe regulore që egziston atë dhe praktikës tribunale, ndërkumtare për penale që kanë vendosë në qështje të njëjta. Tani për tani është kjo regulativ dhe me mira është nëse duhet të ndryshelli shkatu, duhet të punohet me ato vende partnere që kanë themelu këtë gjykatë që eventualisht të ndryshohet dhe thash në fillim juridikcioni, apo të ndryshohen regulat ligjet në mënyrë që pasaj të kemi një funksionim pak ma të ndryshe që mës të jetë kjo që është për moment. E kuptaj. Të falenderoj shumë që ishe sot me ne dhe shpresojmë që Zoti Buja tjetë u gurin bare dhe për të tjerët që janë në procesat jenë. Faleminderit, po shpresojmë dhe besoj që është një ka ardha një shpresë dhe një pjesë e madhe dhe të qytetarëve të Kosovës, por edhe të të njëjtëve që ballafaqohen me të dhe ka qenë eksperiencë jashtëzakonshme. Faleminderit edhe juve për kujdesin dhe interesimin, si për ditë vështira, si për ditë gëzimi, kështu që po besojmë të vazhdojmë më shumë me këtë lëmë të gëzueshme. Ditë të mbarë.